Në tubimin për kujtimor me rastin e 20 vjetorit të rënjes së 14 dëshmorëve të kombit dhe 40 martireve në Lugisht të Hasit, sot ka prezantuar edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili me këtë rast edhe ka dekuruar me urdhin Herot Kosovës dëshmorët Nuhi Elezaj, Besim Paralangaj, Selman Osmankaj, Mustaf Gigoli, Sinan Gigoli, Gjem Gigoli, Abdullah Muçaj, Seli Muçaj, Hisni Muçaj, Shëqet Muçaj, Arben Gigoli dhe Zenon Paralangaj. Kurse edhe njëherë për atë pranishmeve, presidenti Kosovës Hashim Thaçi tha se në këtë fshat se cila shtëpi ishte e shëndruar në shtab të luftës së ushtrisë shqirimtare të Kosovës, andaj ju meritoni shumë. Luam së bashku momentet më të rënda. Prandaj, ju ishit ata që çdo shtëpi tuajën e shëndruat në shtab të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe çdo qytetar juaj në një formë a formën tjetër ishte luftëtar i lirisë. Ju uradhetet më njëherë në radhët të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe të regua se me të vërtet jeni njerëzit e bukës, të mikpritjes, të besës dhe të pushkës. Kështu që duke njohur kontributin tuaj të jashtëzakonshëm për liri, për çlirim dhe pavarësi, duke respektuar vlerat e shenjta të ushtrisë lirimtare të Kosovës, kontributin e secilit prej jush, duke respektuar martirët e lirisë, dëshmorët dhe luftëtarët që radhë me pushtë në dorë në istikame për balë ushtrisë dhe policisë serbe, si bashkë luftëtar i juaj, por dhe si presidenti vendit para se gjithash, duke u bazuar në kompetencat e mija kushtetuese dhe ligjore, si presidenti Kosovës, ka marrë vendim që t'i dekoroj me urdrin Heroi Kosovës dëshmorët në vijim, pra dëshmorët e Lubizhës me rrëdhim. Duke përshëndetur të pranishmit, kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli edhe njëherë tha se ju jeni njerëz të besës dhe njerëz të fjalës. Pastaj ai kujtoi natën e 90-të të vonë, të vitit 98, kur këtu edhe pse u vran këta burra, nuk treguan sepse ne ishim bashkë me shefin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qelimtare të Kosovës Beslim Zyrapin. Dhe ata mbajten besën dhe dhanë bukën e lirisë sepse na ishim vetëm 500 metra larg nga ky fshat, ka potencuar Kadri Veseli. Kemi qenë konakun dhe besën e fshatit Lubisht, është rëtuar fshati, janë marë gjithë gra, burra e fmi, janë bledhur pikrisht mes të fshati ata cilët janë shuica cilët e din, i kanë da burrat dhe grat një vend. Por fshati Lubisht, Hasjan, do të mi ditë gjithë bota dhe gjithë kombi jënë, nuk në adhanime. Ne ishëm jo më larkë se 500 metra, 600 metra nga pjesa ku ishën të ratunë. Ata asë nuk në atreguan neve. Kemi qëndruar gjithë ditën aty për të shpëtuar pikrish falë besës këtyre Hasjanve fshatit Lubisht. Panderi shumë, kjo është krenari për ne, po më shumë është merit e sakrificë e vetë Hasjanve. Meriton dhe respektin e nderimin, jo veç Lubisht, apo gjithë Hasi, për faktin se ka qenë porta e lirisë, ka qenë streja, buka, besa, pushka e gjithë luftëtarëve të lirisë së ushtrisë qelimtare të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, duke përshëndetur këtë takim, tha se këtu jemi për të nderuar dëshmorët, që tani më janë bërë hero me dekurim nga presidenti i vendit dhe po ashtu i gëzohem shumë kullës muze, se është vërtet e merituar. Nuk është hera parë që Hasi është përgjakur prej armiqme. Të gjithë historinë e shqiptarëve, Hasi ka dhënë pjesën e vetë të luftës, të nderit dhe të bukës për një proceset për liri dhe në lidhën e Prizrenit duke qenë balë të gjithë proceseve për atë dhe, ka thënë kryeministri Haradinaj. Ndërru mu dhe shqiptar, djali miku tim, që e kom da shumë, që e Salihin, pra Gjemali, ndërru mu qef mirë, ti veni e qaj treve, jam djali vogël i juj, djali i shpis, edhe i treti që po flasë, po ka marrë dhe une që të marrë pjesë sot në ndërimin që ju bojmë, pra dëshmorëve, prej sot heroj, se i dekoroj presidenti i vendit,
Nikosisht pashtu t'i gëzohëm kullës muze, një kullë muze vërtet e meritume. Tani, nuk është tjera parë që hasi është përgjak për jarëmishve, në krejt historinë e shqiptarëve, hasi e ka dhonë pjesën e vetë, pra të luftës, të nerës, edhe të bukës, për krejt proceset për liri, edhe lidhët për shenjën, për në krejt proceset tjera, ju kini qenë në balë proceset për atë dhe. Duke dasht me respektu edhe kohën, vërtet shprej nderimin, respektin për familjet e martirëve, familjet e dëshmorëve, për qëtë ju, lavdije për jashtë me faleminderit. Para të pranishmeve, ka folur dhe kryetari i fshatit Lubisht, Bekim Nërjojvaj, si dhe Jusuf Kajdomqaj në emër të familjarve të dëshmorëve. Disa u vranë në Lubisht pranë familjarve të tyre, e disa u vranë pas dy javësh në fshatin Mazrek, si dhe në fshatin Plani. Gjako i rënë për i dëshmorëve dhe martirëve të fshatit tonë është dhëmbje e madhe, por në të njëjtën kohë është edhe krenari, sepse jemi krenarë që edhe sot fshati ynë kontriboi për çlirimin e Kosovës. Kontributi i këtij fshati dhe fshatrave tjera të Hasit është i padiskutueshëm dhe tetë i çmuar për gjatë periudhave dhe më të vështira të qeses tonë kombëtare, si dhe në luftën e fundit të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Djemë dhe vajzat ju bashkangjitën rradhave të UÇK-s dhe me vetmohimin e tyre i tregun armikut shekullor se kjo tokë ka Zot dhe gjak mjaftueshëm kurdo që e lyp nevoja t'i dalin krahë dheut për lirinë e vendit. Pas kësaj ceremonie, pastaj bashkarisht kryeministri i Kosovës, kryeparlamentari dhe profesor të klerit fetar bashkë me ministrin e kulturës Kujtim Gashi vun gurin themeltar për kullën muze, kullën të cilën me iniciativë të ministrit Gashi do të ngritet lugishtën e shumë dëshmorëve në lugishtën që i dha bukë besë luftës së ushtrisë qirimtare të Kosovës. Në këtë ceremonitet prezentuan edhe nën kryetarja për komunitete nga komuna e Prizrenit Memnuna Ajdini, zëvendës ministra të qeverisë së Kosovës, zyrtare familjar të dëshmorëve bashkë me shoqatat e dalë nga lufta nga Prizreni dhe Kosova. Një të pak me ja falë Kosovës, zemra e trini, bjeshtë kërëm.